Zoti President, ishte një inskenim politik prezenca juaj pak në parë në këtë zyrat e FRD-s dhe pse shkuat aty? Së pari, nuk ka pse të jetë një inskenim politik, sepse nuk kam provokuar asnjë tension në selinë e FRD-s dhe as unë dhe as drejtuesit e FRD-s që janë aty dhe as personat që më shoqëronin mua, ku personi më i afërt ishte zoti Panariti dhe ishte i rastësisht sepse ne kishim lënë një takim me disa ekspertë bujësie bashkë me zotin Panariti në Malin e Dajtit për diskutuar, ke pasur një drek diskutonim edhe çështjet të bujësisë, të agrobiznesit, një rreth shoqëror miqësor dhe madje unë kam marrë disa telefonata nga zoti Shehu e mesaje, kam parë titrat, sepse kam qenë takime her pas here. Kisha shumë pritje me ambasador për letrat kredenciale, çdo gjysëmore. Zoti Shehu më kisha marrë disa herë, unë si kisha këtë do të përgjigje, dhe duke parë që kishte i problem, dhe pa qenë i qartë se çfarë ishte, kam marrë zëdhënësin tim, i cili gjithashtu do vinte me mua dhe i kam thënë mos hajde, po merru çik me këtë çështje, me këshilltarin tonë ligjor, fol me zotin Sali Shehu dhe të bëjmë një reagim se kush është problemi, përse është ky tension midis bashkisë dhe FRD-s. Kur u kam qenë në bulevard, që normalisht futesh në bulevard dhe ikëm për në ministrie jashme, për t'i kur lartë, për nga fresku, më ka marrë zoti Shehu, sepse unë e kisha marrë, i kisha qenë me ca media atje atje, edhe kam hapë telefonin, kam qenë bulevard. Edhe i thëmë, që pëndodhështë, duhet të nëzirë me dhunë, me forës, nga kanë heqë dritot, ku di unë ujnë, qa ka, qa s'ka. S'ka si gjitha, pëse kemi bërë koalicion, me pëndonë, fëse s'ka, është gjitha gjitha palishme, jemi këtu konflikt. Po mi e thashë, nja po vi, ka qenë gjitha gjitha, po në tale, dhe unë madhe kam që vetë me i makinë të thjesht fare, makinë policijas, makina zyrtare, me qënë se po shkoja një drekë, misore. Dhe ku kam vajtë atje, kam parë që ishe një tension, pa të jim lartë, se zdo së qaroshim në rrugë.